Atëherë, në zarf janë emri i banorit më pak të preferuar nga publiku, i cili lë shtëpin në këto momente. Dhe në po të njëjtin zarf kam dhe emrat e 9 banorve të tjerë më pak të preferuar nga publiku. Më duhet ju them që Endriku dhe Francesca nuk kanë bileta kthimi. Dhe po ashtu, brenda shtëpisë së vllajit të madh, përveç Ilnisës, e cila gjithashtu nuk ka bilet kthimi sepse nuk ja dha Rikja në nisje të show-t, kanë ngelur edhe 3 bileta kthimi të tjera. Endriku dhe Francesca nuk do të kenë shans për bileta kthimi dhe asnjë banor tjetër që hyn nga ky moment e mbrapa në shtëpinë e vllajit të madh. E vetmja që ka pasur rastin për të provuar emocionet e biletës së kthimit ka qenë Sara, siç edhe e dini. Sepse e di që keni bërë shumë hamëndësime në lidhje me këtë dhe doja t'ju sqarojë të gjithëve. Publiku ka qenë shumë i qartë që në krye të herës, por juve është mirë që të qartësoheni, se ndonjëherë filloni të bëni. Diskutime. Atëherë, publiku ka vendosur që në këtë televotim shumë të shkurtër, banori që lësonte shtëpin është Dea. Dea, më vjen keq. Më pak e preferuara nga publiku në këtë televotim të shkurtër. Dea, mos harro të marrësh biletën tënde të fatit. Po, po shkoj ta marr tani. Ika të marrë pak biletën. Ika. Jo, se mërë s'ka që se gjej vetë. Ore, Jola, të tregoj pak ku kam gjërat. Që përmë të atjerë si ku për rekrutojme. Kene, kene. Po, po. Më qështë më bërë? Më qështë më bërë? Të duhet të zukë, ose që kam të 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 të
Ce zic? Ce zic? Ce zic? Maki, kujdes Erionën. Lale, Dea do të më duhet të lësh shtëpin. Okej, mbyllim lidhen me shtëpin, ndërkohë që e presim që Dea të na arrijë në studio. Dy komente nga opinionistë, pse Dea largohet nga shtëpia sipas jush? Po nuk çuditen fare, domethënë Dea nuk është se ka bënë gjë aty. Aty të fakt janë ja 5, po edhe Dea nuk është se ka bënë gjë. Është la është Po nuk çfarë duhet të bën këtë ti? Të luaj pra? E kam parë një dy herë në vas me Eriolën, edhe dy diskutime ka pas. S'është se ka bënë gjë interesante, domethënë duket vendimi i drejtë, vendimi i publikut. Unë kam edhe 5 herë më tjerë, po flas për Dean, më që më mirë ta lëm te Dea. Arbri e ka ulur se unë sinqerisht kur doli Meri thashë për mua janë ja 9 që mund t'i kem në listë, po Dea unë edhe i thashë pse s'merresh vetëm me Fationin, do kishte bërë diçka. S'më dëgjoj. Okej, pyesim një çikish banorët. Drini, të publikut janë pa komentueshme në kuptimin që... Jo, jo, unë jo, absolutisht, të thjesht po themi pse mendoni ju që a e ka penalizuar. Nuk e marrë në konsiderat faktin që ky është një program i fokusuar tërësisht të publiku, ti nuk e di asë njësë si shkon ti të publiku, pra të publiku mund të votoj, mund të jetë shumë i çuditshëm në reagimet e ti dhe me gjithë drejtën e mundshme. Por Dea mund të kishte qenë të pak më shumë aktive, sepse një njeri me energji të re, vajzë po se temi e këti mileniumit që quen tani këta të rinë që e shiojnë jetën ndryshe, mund të kështë qënë pak më aktive, por besoj që jeta dhe jetë shumë bujë. Pra vetëm fakti që ka qënë pasive, Meri? Unë mendoj që zgjodhi dhe një loj doktoreshës si kur të ishim në moshën e adoleshencës, do shtë në një ndër e paralizuar, të rishte dhe i lisë në lojën e doktoreshave, unë një nati thash, shkoni atje ku ka nevoj për ca të smurqë. Doktoreshesh. Mi tha të Dea, përveç faktit që është një vajzë e këndshme, edukuar dhe artikuluar, mendoj që nuk e gjeti rrugtimin e vetë, pasi ishte pak konfuze, dhe nuk e di, kishte një mister brënda vetës. Unë deri diku i shkova afër misterit, po Asmodeu si më ndaloj të publikoj. Lisi, ti se prisë Dean, po? Jo, unë se prisë ja Dean, por është e vërtet, edhe unë jam konflikt... Se juve i shikoni gjërat ndrysha atë brënda, po, është e vërtet. Jo, unë jam konflikt interesit, thëmë nuk u përfshis, unë si jam përfshijet e vetë, po pak të nuk përfshiva me vetën. Po... Po, mendoj që nuk u përfshi. Okej, e kuptova. Shkojmë pak në shtëpi, se e shoh që Eriola është e tronditur, disi duke lotuar. Eriola! Po, Ledian. Di që u mërzite shumë. Po, kur mendoj që më shpëtoj mua të zinxhiri, edhe ke parasysh kur i hap, i themi në hapë zemrën një personi në krevat gjdo natë dhe për mua ishte ajo. E di. Me gjitha të, kështu është eksperiencat në Big Brother, e? Po. Ti lidesh me dikë shumë edhe pastaj krejt pa pritmas a i mbase ose ajo nuk është ma aty. Okej. Okay. Të kthejmë të kju pas pak, më mbyllë një lidhje. Dhe ndërko më thonë që Dea është gati, e mirë presim e një duar të rokite shumë të madhe, Dea Vjeri! Dea, për para se të takojmë i bashkë, nëse fati e do që të takojmë i sonte, duhet të zbulojmë nëse brënda asaj qese Lori Cafe ka një bilet vajti ardhje apo jo. Mundem? Pa tjetër, gërshërët janë të tuat. One way, sadly. Vetëm vajtje, Ea! Përshëndetje! Hello! Hello! Përshëndetje! Jep mua këto. Faleminderit. Nuk
nuk e prisja. Ti ke qenë klipi i parë që ne kemi xhiruar në dhjetor për ata që do hynin brenda shtëpisë së vajt më. E mban mend apo jo? Mbajmë sigurisht. Edhe pse më duket sikur ka kaluar ka kaluar një vit po që atëherë. Në fakt një vit ka kaluar, se jemi në një vit të ri. Pse mendon se u largove nga shtëpia? Çfarë ishte gjëja që publikut nuk i shkoi sipas teje? Nuk e di, mendoj se nuk kam qenë aktiv aq sa duhej, ndoshta. Mendoj se në këtë format un kam qenë jo atje ku duhet të isha. Pritja edhe më shumë nga vetja ime, po mendoj se jam treguar shumë tolerante, jam treguar shumë e butë, edhe kur më kanë thënë një fjalë më tepër, un e kam toleruar, e kam bërë një veshur, një syqor, edhe un jam natyrë shumë e butë. Ndoshta fakti që jam kaq e butë, ndoshta më ka bërë që mos jem shumë e përfshirë, edhe ndoshta publiku nuk ka parë tek un atë që priste të shikonte ose nuk e di. Po, duke qëndruar aty për një kohë të gjatë, a nuk patëm mundësinë që të evoluoje bashkë me gjërat që ndodhin në shtëpi? Sepse unë e kuptoj që kjo mund të ndodhi dikujt që hyn edhe ditët e para, mbas edhe javët e para, është disi i tërhequr, po eventualisht e gjen veten. Pse ndodhi që ti të mos ta gjeje dea në vërtet brenda atyre mureve? Nuk e di, është shumë e vështirë edhe për mua që të bëj një reflektim të gjithë kohës time aty, në një kohë kaq të shkurtër, se tash realisht unë sot brenda vetes time e kisha një lloj sigurie që nuk do isha unë banori që do largohej nga shtëpia, pasi mendoj se kam ende shumë gjëra për të dhënë. Nuk di të them asgjë, por që jam e sigurt që do dal në një konkluzion, të reflektoj me veten, me çfarë ka ndodhur aty. Do kesh mundësi që të shohësh edhe se çfarë ka ndodhur, se si e ka parë publiku, me do emocione. Nuk kemi një klip të më të mirave sepse natyrisht nga shumë njerëz aty brenda nuk kemi pamundur të realizojmë gjithë ato klipe. Megjithatë, një koment nga Arbri dhe Ori. Unë bi dakord me mendimin që ka Dea për veten e vet, domethënë. Bi dakord. Në të paktat raste që ti bie dakord me një banor të shtëpisë. Po, që bie dakord me mendimin që ka për veten e saj. Nuk u çudita, nuk do isha çuditur as nga 4-5 emrat e tjerë që janë brenda shtëpisë. Televotimet e gjëra kështu shkojnë. Por edhe në një arsye, domethënë në syrin tim që ti trije më shumë nuk kishte. Domethënë për ta thënë drejt për drejtë, duke qenë se ti arsyet i rendise më mirë se sa unë, edhe bi dakord totalisht me ty. Cila do kishte qenë një arsye për të ndenjur ti një çik më shumë aty brenda? Unë në fakt këtë ditë kam qenë pikërisht në gjithë situatën e zjarrit të krijuar nga kutia e Pandorës. Unë ishte pikërisht koha që mua më deshte mira me veten dhe ti thosha vetes time që shiko se unë nuk po jap 100% shëntim. Dhe pikërisht ti thosha vetes që okay, pasi të mbaroj kjo javë, unë duhet të jem më përfshirë, duhet të jap më shumë, e të tjerë. Por që nuk pata kohën e dur, edhe kjo është format që nuk të jep kohën në fakt, edhe vetëm kaq. Ori. Kisha pritur prej disa rasteve në fakt që e dëgjoja Dean që merrte pjesë në debate, shprehte mendimet e saj, mbronte argumentin, edhe më duke realisht si një lojtare që kishte potencial edhe do përshfaqej në vijim, por mori shumë kohë edhe koha ishte kundra saj në këtë rast, mendoj, për publikun. Kuptova, ti në javën në vazhdim do të jesh në për gjitha studio televizive që Top Channel ka, edhe do të kesh mundësin po ashtu të shohësh se çfarë dhe si është interpretuar çdo gjë që ka ndodhur brenda shtëpisë, kështu që uroj shumë që të gjesh një arsye tim sepse. Megjithatë, unë falenderoj përzemërsisht që ishe pjesë e kësaj eksperiencë televizive. Uroj vërtet të kesh marrë më të mirën, dhe të uroj gjithashtu më të mirat në vazhdim.